10 gra që kanë vrarë në një libër nga ata të rallët fare, që të vinë në dorë një herë në 10 vjet. Kështu shprehej në rrjetin social Twitter kryeministri Edi Rama për librin Eni Vasilit Un kam vrarë, që përmban 10 rrëfime jetësh të vuajtura. 10 gra të dënuara për vrasje i treguan historitë e tyre tronditëse gazetarës Eni Vasili nga ambientet e burgut 325 në Tiranë, ku vuajnë dënimin. Autoria promovoi librin e saj të mërkurën në praninë e të ftuarve të shumtë, miq, kolege, politikan. Jam bo pishman me vdekë si s'ka mosi, ma mirë t'kisha vdekon. Ma mirë t'ishte gjallë, t'kisha vdekon.